Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot do të përgatisim së bashku lëng molle që mund ta ruani në dollap për sa kohë të doni dhe ta përdorni për veten apo fëmijët tuaj. Është shumë i mirë dhe pas një konservues. Fare mirë mund ta përdorni për fëmijët, sidomos në këtë periudhë dhe në dimër për të forcuar imunitetin e fëmijëve për të mbajtur gripin larg. Në video do të tregoj gjithashtu që këtë procedurë mund ta përdorni edhe për frutat të tjera nëse doni. Varet nga frutat që keni në shtëpi. Meqense mollët pothuajse gjenden në çdo stin, unë do të tregoj procesin me moll në fillim dhe më pas të njëjtin proces do ta tregoj edhe për përgatitjen me lëng pjeshke. Le të nisim me procesin. Unë kam përdorur 1 kg moll jeshile. Ju mund të përdorni edhe moll të kuqe ose të verdha, si të keni dëshirë. Në fillim mollët i lajm dhe i pastroj mirë dhe më pas i presim në copa dhe më pas të gjitha copat i hedhim në një tenxhere. Shtojmë pak lëng limoni në mënyrë që mollët mos të nxihen. Do shtojmë gjithashtu edhe një filxhan me sheqer. Gjithsesi, për sasinë e sheqerit e vendosni vetë. Unë nuk kam hedhur vetëm një filxhan të vogël, pasi dua ta përdor për vajzat. Në fakt, mollët jeshile janë goxha të afta dhe ndoshta do ketë nga ju që e duan edhe më me shumë sheqer, për mua mund t'i shtoni sa të keni dëshirë ju. Dhe në fund do shtojmë edhe ujin. Për 1 kg moll do shtojmë 1 litër e gjysmë me ujë. I vendosim në zjarr mollët me ujin dhe i lëmë të zjejnë derisa mollët sputen ose parafërsisht për 20 minuta. Pasi mollët kanë sjerë, do i hedhim në një blender ose i kaloni me një frullator sipër dhe më pas të gjithë masën që përftoni, i kulloni për të shmangur në një copë që ka ngelur pa tretur ose edhe lëkurat që mund të ngeli në lëngë. Po të doni ju mund të qëroni frutat, por unë e preferoj të lëmë me gjithë lëkura dhe më pas e kulloj lëngu në fund. Lëngun që kulluam e vendosim sërish në zjarë dhe e lëmë të zjejë edhe për 10 minuta të tjera. Më pas lëngun, si që keni, do hedhim në vazo ose edhe shishe prej qelqi, ashtu si që është i nxehtë dhe më pas i kthejmë vazot për mbys. Dhe i lëmë që të ftohen vazot komplet. Unë ditën tjetër i kam kthyer vazot në anën tjetër dhe i kam vendosur në dollap dhe aty mund t'i ruani për sa kohë të doni, deri në disa muaj. Me të njëjtën procedurë të veprojmë edhe për lëngun e pjeshkve. 1 kg pjeshk i presim në feta dhe i hedhim në tenxhere dhe më pas ushtojmë sheqerin dhe lëngun e limonit dhe në fund ushtojmë edhe ujin. Për 1 kg pjeshk do përdorim 1 litër e gjysmë ujë, njësoj si edhe me mollët. Nëse do bëni edhe frutat të tjera, do t'ju sugjeroja që të përdorni gjithmonë të njëjtin raport për 1 kg fruta, përdorni 1 litër e gjysmë ujë. Unë pjeshkët i kisha të kuqe dhe lëngu në fund ka dalë pak në ngjyrë rozë. Por nëse do i keni pjeshkët nga ato të verdhat, lëngu do u dalë në ngjyrë më të bukur, tamam si lëngu i pjeshkëve që ne i blejmë të gatshme, ose si quhen ndryshe edhe suko. Procesin do e bëjmë njësoj si edhe për lëngun e mollës. Në fillim do i zjejmë pjeshkët dhe më pas do i kalojmë në blender dhe më pas lëngun e tyre do e kullojmë. Dhe do e vendosim sërish të zjerë në zjarë edhe për 10 minuta të tjera. Dhe më pas lëngun e pjeshkve e hedhim të nxehtë në për vazo dhe më pas i përmbysim vazot dhe i lini të ftohen mirë. Pasi vazot janë ftohur mirë, i ruani ato në dollap.
unë të tua sugjeroj të aprovoni të dashur miq, edhe nëse s'keni moll ose pjeshk, të tu thoja që ta bënit edhe me frutat të tjera, pasi janë shumë më të mira se sa lëngjet që blini dhe shumë më të shëndetshme. Për fëmijët, ky lloj lëngu është shumë i mirë dhe mund t'i përdorni sa herë që fëmijët tuaj janë të smurë, ose dhe mund t'ua jepni atyre për mëngjes apo gjatë ditës. Nëse doni mund të përgatisni sasi të mëdha frutash, unë kam bërë disa herë pasi vajzat i preferojnë shumë, por ju mund të bëni sasi të mëdha edhe më pas i ruani në dollap. Nuk ju prishen pasi vazot dhe shishet mbyllen mirë dhe kështu i ruani për disa muaj me radhë. Kjo është edhe video që unë kisha përgatitur sot për ju të dashur miq. Unë shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj nëpër rrjetet sociale. Nëse ju jepni një like recetës, në këtë mënyrë ndihmoni dhe kanalin tim që të rritet, si dhe kjo tregon një vlerësim nga ana juaj për punën që unë bëj. Gjithashtu mua më gjeni dhe në Instagram, duke më kërkuar me emrin Rayana Kitchen. Si gjithmonë, dua t'ju falenderoj që më ndiqni në videot e mia. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.